Përshëndetje. Jam sot tu me zëvendësdrejtorin e policisë qarkut për hetimin e krimeve, shefin e komisariatit të policisë Durrës për të bërë prezent rezultatet e operacionit policor Deluzion. Në vijim të informacionit të dhënë dhe më parë gjatë ditës sot me përmedia, ku ju dhe i njohur me ngjarjen e ndodhur dimë datë 2/8/2023, ku humbi jetën shtetëtasi jam e inicialet LP, ju bëjmë e dje se nga veprimet e thelluara e timore për zbardhjen e ngjarjes, në ndrejtimin e prokurorisë rrethit gjyqësor Durrës, u arrit që të bëhet dokumentimi plot i kësaj ngjarje, duke u përcaktuar qartë mekanizmi i ngjarjes dhe roli të gjithë personave të përfshirë në të. Si rezultati veprimeve timore të kryer në këtij në kuadrë të këti operacioni, u bëhe mundur zbardhja e rrethanave të kësaj ngjarje, identifikimi, kapja dhe arrestimi në kohë rekord i dy autorve të dyshuar. Shtetasit me inicialet AB 22 vjeç, banues në Lush, si autor kryesor i saj, dhe bashkëpunëtorit të ti, shtetasit me inicialet YG 45 vjeç, banues në Durrës, të arrestuar tashmë për veprën penale të vrasjes me dashi, të kryer në bashkëpunim. Gjithashtu, për këtë rast, u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimin në gjendje të lirë për shtetasen BS 28 vjeqe, shtetasen MM 26 vjeqe dhe për një shtetase të mitur vetëm 15 vjeqe, të cilat, pas ndodhjes në ngjarjes, deri në momentin e ardhjes së tyre në polici, nuk e kishin kallëzuar këtë krim të ndodhë. Për opinionin publik dhe qytetarët e Durrësit, shprehim vendosmërinë që nisur nga kjo ngjarje e rëndë, do i kushtohet vëmendje e veçantë kësaj veprimtarie të kundralishme, ku do të hartohet plane masash për kontrollin e zonave me risk në kuadër të fenomenit dhe të shfrytëzimit të të miturve për qëllim fitimi, fenomenit të lypjes dhe shfrytëzimit prostitucionit, ku dhe gjatë saj periudhe kohore, këto operacione nuk kanë munguar, dhe vetëm për veprimtarinë e lypjes ose veprën penale të keqtrajtimit të të miturve parashikuar nga neni 124 i kodit penal, janë kryer 15 operacione policore. Gjithashtu, në këto operacione policore, janë proceduar 15 shtetas, kryesisht prindrit dhe kujdestarët e këtyre fëmijëve, dhe u zhdhën ndihma e menjëhershme 42 fëmijëve të cilët ishin të keqtrajtuar, ku janë kthyer në banesat e tyre së bashku me familjarët. Gjithashtu janë finalizuar edhe 6 operacione policore për shfrytëzimin e prostitucionit, ku janë arrestuar 6 persona për këtë tendencë. Duke qenë dhe në pikun e sezonit turistik, gjatë kësaj periudhe kohore, Drejtoria Vendore e Policisë Durrës është përballur me një fluks në rritje të gjithë operatorëve turistik dhe turistëve vendas dhe të huaj që frekuentojnë qarkun tonë. Dhe për garantimin e rendit të sigurisë në këtë sezon, në bashkëpunim me të gjithë agjencitë rajonale që operojnë, me pushtetin lokal dhe policinë bashkiake kryesisht, gjatë këtyre ditëve janë krijuar hapësirat e nevojshme për të gjithë turistët që të pushonin qetë, duke bërë të mundur 18 raste të zënjes hapësirave publike të lirohen për ta. Gjithashtu, një vëmendje veçantë i është kushtuar këto ditë edhe për ndalimit të ngjarjeve për shkatrimin e pronës me zjarr, ku gjatë kësaj kohe janë referuar 17 raste, janë zbuluar 16 me 17 autor nga të cilët 10 janë të arrestuar dhe 6 ndiqen në gjendje të lirë dhe një në kërkim. Bëjmë e dje dhe garantojmë qytetarët e Durrësit se Policia Vendore Durrës është e vendosur të luftojë dhe të parandaloj çdo lloj krimi në çdo formë apo vend që ai shfaqet. Po. Në të ndonë në gjarë e djeshme, është po të ajmëse që prej të gjithë dhe përshuesit që vizitojnë që të në turë, pra ka pjanë të urë në Italianë. Ura të Italianë ka qenë në vatë e konstitucioni të tuaj 25 ose 30 vite në parë. Nuk ka të një policia se shfarë do të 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 një të një time ka patë policia të Në djenin tënde, policia ka pasur djeni, por kjo zdo të tëtë se ne kemi ndërin të urduar kryqë,
Në të gjitha rastet dhe ato që u bëra me dije, policia ka zhvilluar operacione policore, edhe për shfrytëzimin e prostitucionit, edhe për fenomenin e lypjes, ku ky vend kryesisht frekuentohet nga kjo lloj kategori personash, dhe kemi pas këto rezultate si që prezentova, dhe me planin e masave të ri, po ashtu do vazhdojmë me të njëjtin ritëm që ky fenomen të mos ndodhë në çdo hapësirë të qytetit apo dhe lagjet qytetit dhe vendet tjera, që ndoshta dhe ju jeni ndjenjë. Drejtor, a ka drejtori e policisë staf në fushë për të përvaluar sezonin turistik, për të pasur parasysh se shumë masa rrugore janë të migratuara, duksi e shtuar në qytet, shumë që po bllokohen nga trafiku i rënuar. Faleminderit. Policia i ka të gjithë stafin e nevojshëm për të përballuar këtë situatë, si në seksionin e qarkullimit rrugor, gjithashtu edhe në gjithë seksionet e tjera. Vërtet, ndoshta ti shikon trafik të rënduar, por në çdo pjesë ku ka trafik të rënduar, ke punonjës policie, ke në mënyrë të menjëhershme masat që merren për të parandaluar aksidentet rrugore që ndodhin dhe për t'i dhënë zgjidhje çdo situatë të trafikut rrugor që kemi në qytet dhe në të gjithë rrugkalimet tona. Duke qenë se është vend turistik dhe fluksi i mjeteve shumë i madh, u bëi dhe një thirrje qytetarëve këtu që të na mirëkuptojnë dhe mos të parkojnë vende pa vend, duke u bërë pengesë për të gjithë pushuesit dhe kalimtarët e rrugës, ku dhe ju vetë jeni prezent që e shikoni që njerëzit nuk kanë sjelljen e dur ndaj rrugës dhe makinën apo rrugën e ndërpresin dhe bëjmë penges për qarkullimin apo dhe shkaktar të aksidenteve duke mos qenë korrekt në zbatimin e rregullave dhe sinjalistikës rrugore. Në drejtore, do të thyer edhe një herë tek lypja, fenomeni i cili përsëritet dje dhe ty prej auto. Siç e thash, ne sërse kemi lënë për këtë ditë, pra ndodhi kjo ngjarje dhe ne po turremi apo po ecim që të kapim ritmin e saj, por policia ka që konstante në këtë veprimtari gjatë gjithë saj kohe dhe rezultatet e tregojnë vetë. Fakti që jemi një vend që popullësia është e mbi ngarkuar në këtë territor, kjo bën shkak që të gjithë njerëzit të rendin, qoftë edhe lypsit në këtë moment, të gjejnë sa më shumë hapësira dhe kërkojnë aty ku ka më shumë turist dhe të jenë prezent dhe ata për të fituar në mënyrë të padrejtë diçka që s'u përket. Por ne, si që kemi bërë me dije, dhe jemi në vazhdimësi gjithmonë për të goditur këtë fenomen, për të kapur edhe këta autor të vjedhjeve si që janë kapur dhe më parë, dhe kjo është një punë që do vazhdoj për ditë dhe nuk ndalon sot me këtë konferencë apo me këtë arrestim të këtyre autorëve.